Shkoj mu kjo pe miri O, Zot, une jam I varfër E di, edhe do të boj sove Atër unë për jap lajmin se Banesa është ble për juve është e juja aty e gjagja që mundësun këtë blerën e kësaj banese. Falimderi shumë. Falimderi shumë, Zotë ju është përblef. Zotë ju është përblef. Shtëpia dhe apartamente thuaj se në gjitha qytetet e Kosovës. Apartament në Teto, shtëpi në Shkup, shtëpi në Tivar. Kishte ngel Shqipëria, jetimat e Ballkanit sot në qytetin e Beratit të Shqipërisë. Po gëzohet një familje me banesë të re. Fal Emilianos, përgjegjës I jetimave Ballkanit për Shqipëri, marrim informacion se familja është në kushte jashtëzakonisht rënda këtu në qytetin e Beratit. E vizituam një nën me 5 fëmijë jetim. Ndër jetimët vajza 7 vjeçare e sëmur nga veshka, jeton me njënën veshk, veç asaj fukarallëk shumë I madhë. Po shkojmë për marrim pamjet, ju kemi dhonë lajmin se po I qojmë me një banes, ku ne do të marrim përsi për t'ja paguar qiran për një afat një vjeçar. Pasi t'i marrim dhe t'i qojmë në apartamentin e ri, aty është edhe surpriza, do ju jepim lajmin se kjo familje dhe ta gëzon banesën e re, pra po bohan me shtëpi të re. Shkojmë të familja, I shohim marim pamjet, njërën, formën e jetesës që e bojnë aty, I marim I bim të apartament I ri, adhe ju thomi e gëzofshi banesën e re. Unë me Emilianon, Besmirin, Beratin nga Berati, Rusta nga Prishtina, Rustem Kosumi, Ku e falendroj për pjesëmarrje, ju përshëndesim, përshkojmë për marrim pamjet, edhe t'ju jepim lajmin e mirë. Gëzim për neve dhe për juve, Zoti ju shpërblef. Këtu jetoni? Këtu jam. Këtu rri ti? Këtu rri e. Si e të mi këtu ju? Me shlitha e, a? Kam dy dhoma në qojto. Jemi në fshatin Lepardhate, komunës e Beratit në Shqipëri. Në basi informatave të marura nga përgjegjësi I shoqatës sonë këtu, Emiliani, erdhëm të vizitojmë familjen 5 antarëshe të zonjës Mimoza, 6 antarëshe, me 5 fëmijë jetim. A mund edhe njëherë të prezentohesh kush je, Emri? Mua me qënë Mimoza Shkurti. Mimoza? Po. Që sa vitet ka vdekë bashkëshorti? Ka një vit e gjysë. Një vit e gjysë. Mu paralizua, e qënë në spital, bambun, më tha mjekët neve, tha se ki nuk bërë. I mori gojen, I mori krahën, I mori dhe këmbën. Qëka do me thonë për Mimozën një nanë t'i rris 5 fëmijë në këto kushte? Për që të bëjmë, njërë mirë, njërë kjerë, njërë me bukë, njërë pa bukë, njërë qysh, njërë te. Ne këshu I kemi mundësit. A merë ndimë sociale nga shteti? Unë marë kim për këte, po kjo I ka për vete se shesë mund është operuar dyrë. Njërë në fshikës dhe ujë, njërë në veshkë, se një veshkë se ka e.
Ati? Kjo një vesh se ka? Po. Këte këti, e djata. A shkojnë shkollë fëmija? Shkojnë. Shkojnë, në shkollë i kam. Emiliano ta ka dhonë një lajmë se ti do dalish sot me një banes ku ne do marrëm përsi për pagesën e qiras. Atëherë faleminderit shumë për ta pesje tim. Po, në të dhomat, nuk ujdisën do. Nuk ujdisën do të regulojshin. Nuk kanë letra shpia për në. Nuk kanë letra. Pse vetëm këto janë, apo të gjithë tokat. Të i gjithë shpijat. Që nuk kanë letra. Ne kemi pa të arsyshme më mirë për juve në palat, më afër qytetit, më afër shkollës, fëmija. Më afër qendrës mjekësore, mjekësis. Kështu që ju, ka daldal bashkë me neve, do vini edhe të joqojmë të palati. A shkojmë? Po. Mimoza, unë pëta e pëqelsin, ti hape derën, edhe fotobrem. Këtej. Si po ju duket? Mirë. Kjo është dhomë e gjumit. A himi shofim bashk? Kjo është dhomë e gjumit. Hajde këti. Kjo është dhomë e kalamajve me fjetë. Edhe këtu është saloni, ku do rrini. Kuzhina është komplet. Edhe këtu e keni banjon. Prizi e gjatë dyrë. A shkojmë ulemi pak atje? Mirë, mirë a shumë mirë? Shumë. Shumë mirë. Juve tjerëve? Së përjo duket? Mirë atje. A shë më mirë këtu apo atje ku ishit? Më mirë është këtu. Si pa të emrin ti? Edmir. Edmir. Si pa duket? Një. Këtë qef me nejtë këtu atje? Këtu. Këtu. Mimoza. Mimoza. Unë dhe të jepë qelësat, e duhe thëmë kjo banesë është e juja. Egzofshi. Falimi. Ka dojë thush atyre gjagjav që mundësum këtë blerën e kësaj banese. Falimi deri shumë. Falimi deri shumë, zotë ju shpër blerë. Zotë ju shpër blerë.
Më mos e gëzofshi. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. E gëzofshi. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit që ndërmë shpirtin e Zotit, ju është për mirë. Shumë faleminderit për ju që na bësh shpirtin e emocione, gëzimi. Nana me 5 fëmijë tim këtu në qytetin e Beratit u bë me banim të ri, me banesë të re. Fal juve, bë mirë të ndëruar. Unë Halil Kastrati, stafi i jetimat të Balkanit, me përgjecin e jetimat të Balkanit për Shqipëri Emilianën, me Beratin tim, këtu nga Berati, lusim Allah në Gjeleshanu të ju shpërblen me të mirat e ti, shumë shpejt shihemi në gëzimin e familjes tjetër. Lutëni për ne, Zoti ju shpërblen.